Mira Argentina skaluan me radhë para arkivolit të Diego Maradonës dje për të nderuar legjendën e futbollit që u nda nga jeta të mërkurën nga një infarkt në zemër. Turma u mblodh në Casa Rosada, pallati presidencial i Argentinës në Buenos Aires, shumë prej tyre me lot në sy, të tjerë duke brohoritur emrin e tij. Ata ishin mbledhur për t'i dhënë lamtëmirën e fundit ish kapitenit të ekipit kombëtar, idhull i tifozëve në Argentinë në botë. Radhë të gjata ishin krijuar që në orët e vona të së mërkurës para pallatit, kur sapo u përhap lajmi i vdekjes së Maradonës. Ngado shiheshin tifozë të pikëlluar, disa ishin mbledhur në Via Fiorito, në vendlindjen e Maradonës. Dolorida. Më dhem zemra, nuk kam fjalë të shprehem, nuk e mendoja që do të ikte një ditë. Destrozado. Una parte mia. Jam shumë i pikëlluar, më ka vdekur një copë e shpirtit. Më i miri na iku. Nuk ka mundësi, ende nuk e besoj. Edhe futbollist me famë nga e gjithë bota kanë shprehur pikëllim. Në Brazil Pele tha se kishte humbur një mik shumë të mirë dhe se bota kishte humbur një legjend. Në Twitter ai u shpreh se shpreson që një ditë të luaj futboll me Maradona në Parajsë. Në fushën e lojës, Maradona njihej si perëndia e Andeve. Ai lindi në varfëri në periferitë e Buenos Airesit, por futbolli i ndryshoi jetën që kur ishte 9 vjeç. Ai filloi të luante me klubin Argentino Juniors, tani stadiumi i këtij klubi mban emrin e tij. Maradona mori trajtat e legjendës gjatë kampionatit botëror në Meksik në 1986 me një lojë spektakolare dhe lëvizje në fushë që i dhanë gjithë aktivitetit epitetin Kampionati i Maradonës. Gjatë karrierës ai luajti në 680 ndeshje të rregullta, shënoi 350 gola dhe u zgjodh në 1995-ën si lojtari më i mirë i vitit. Në fund të karrierës, në moshën 37 vjeçare, ai kishte probleme me drogën dhe mbipeshën. Në 2010-ën, Maradona po punonte si trajner i ekipit kombëtar të Argentinës. Kohët e fundit ai ka qenë menaxher i klubit sportiv Gimnasia y Esgrima, koha la gjurm mbi talentin e radh. Ai kaloi fortuna të panumërta personale që e quan në mjaft raste pranë vdekjes, deri kur u shua përfundimisht të mërkurën.